Kolegja ime Gerta Vasku është duke ndjekur nga afër këtë protest përpara Universitetit Politeknik. Do të lidhem me të në këtë moment. Gerta, unë të përshëndes. Nëse mund ta përshkruaj si është situata ditën e sotme, dita e tretë e protestës së pedagogëve, dhe më pas do të të pyes sepse ti ke qenë edhe në të tjera fakultete, por ndalemi në një moment të dytë. Fillimisht na përshkruaj si është situata tani. Ka vijuar bojkoti pedagogëve dhe në ditën e tretë nisjes së vitit të ri akademik. Si në ditët e kaluara, edhe sot pedagogët u mblodhën këtu në godinë e Universitetit Politeknik për të vijuar me protestën e tyre. Ndërkohë që ditën e nesmeve, përfaqësuesit e sindikatës njoftuan një protest kombëtare që do të mbahet pikërisht këtu në godinë e Universitetit Politeknik. Pjesëmarrja, ata presin që pjesëmarrja të jetë e madhe, janë njoftuar që do të marrin pjesë të gjithë pedagogët e universitetit publike në vend, pra do të jetë një protest kombëtare dhe një bojkot total. Gjithashtu përfaqësuesit e sindikatës deklaruan dhe u bën thirrje që në këtë protest të marrin pjesë edhe studentët, duke mbështetur kështu kërkesat e pedagogëve. Po. E kuptoj. Ndërkohë, shihet me vëmendje të veçantë fakti nëse janë të unifikuar të gjithë pedagogët, kolegët me njëri-tjetrin në këtë protestë dhe këto kërkesa ose jo. Ka nga ata të cilët kanë deklaruar se janë pro protestave, por kundër bojkotit, siç ka zgjedhur një pjesë e madhe, le të themi, e pedagogëve që ta zhvillojnë këtë lloj kërkesash për të drejtuar qeverisë dhe Ministrisë së Arsimit. Kur flasim për unifikim të pedagogëve, çfarë ndodh në këtë ditë të tretë? Është shtuar numri i tyre përkra kolegëve? Në fakt edhe sot pjesëmarrja e pedagogëve në protest ka qenë e konsiderueshme, por megjithatë ka edhe pedagog që nuk e mbështesin këtë protest ose e mbështesin, por nuk janë pro bojkotit, që do të thotë se kanë vijuar procesin mësimor dhe janë paraqitur në auditore për të dhënë leksione. E kuptoj. Për të risjell në vëmendje Gerta edhe publiku, ditën e djeshme, kryeministri Edi Rama pati një takim me rektorët e universiteteve publike dhe jo publike, ku nga deklarata që bëri bështypje ishte fakti për kontrollin e pasurive që do t'i nështroheshin pedagogët, siç deklaroi kryeministri. Dhe në lidhje me këtë ka pasur një reagim nga kreu i sindikatës së pedagogëve, nga profesor Aleksandër Kovaçi, cilin ju ftoj ta ndjekim tani. Nxjerrja e procesit vettingut në këtë moment tregon një frym shantazhi të kryeministrit ndaj sidomos drejtuesve të institucioneve të arsimit të lartë publik dhe është komplet e pabesueshme kjo ide e tij në këtë moment. Ka pas mundësi 9 vjet qeverisë deri tani, ka pas mundësi mbas greve studentëve që të bëjë një transparencë të drejtuesve të institucioneve të arsimit të lartë publik sa i përket kësaj çështje vettingut. Ndërsa në lidhje me profesoratit dhe gjithë tjerë deklarojnë pranë tatimeve të gjitha të ardhurat dhe mos krijojë tymnaj që profesorati këtu është i pasur, por profesorati është shumë i varfër dhe është një shtresë, nga shtresë e mesme është kthyer në shtresë varfër aktualisht. Mos merr me një person, dy persona që ka një mundësi, siç ka mundësi kudo në vendet e botës në ekonominë e tregut, që ka profesor që nga puna tyre mund të jenë bërë dhe milioner noshta, se ka punën një person, por këtu bëjmë fjalë për masën totale të profesoratit, e cila është ekonomikisht e keq trajtuar. Dhe kemi ndjekur kështu reagimin e kreut të sindikatës së pedagogëve, profesor Aleksandër Kovaçi. Ndërkohë Gerta, ti pak më herët bashkë me operatorin ke qenë edhe në oborret e fakulteteve të tjera që ndodhen në Tiranë. Ke mundur të bisedosh edhe me student. E kemi thënë edhe ditën e hënë që studentët e viteve të para ndoshta janë më konfuz dhe të paqartë për atë se çfarë po ndodh apo për të pasur një qëndrim të tyre në këto momente që flasim, por studentët e viteve të tjera, çfarë ka ndodhur? Kanë zhvilluar mësimin, bëjnë një orë mësim, leksion, edhe pastaj pedagogët i drejtohen protestës? Po, në fakt, pista më e madhe studentve nga komunikimi që unë kam pasur, kanë deklaruar që gjatë këtyre tre ditve nuk kanë zhvilluar asnjë orë mësim, ndërkohë që ka edhe nga ata që kanë zhvilluar orë mësimi të shkurtra, edhe më pas pedagogët janë larguar pasi janë bashkuar protestës së tyre. Në fakt, kjo situatë sigurisht që më shumë ndikon mbi studentët të cilët ende nuk kanë nisur procesin normal të mësimit dhe ajo që i shqetëson më shumë ata është fakti se nuk dije se si do të vijoj kjo situatë, pasi ende nuk dije se si do të shkoj protesta dhe a do të ketë një mbyllje të kësaj proteste. E qartë, kur flasim për ditën e nesërme, kur është njoftuar dhe nga pedagogu që do tjetë një protest kombëtare, në çfarë forme do të organizohet?
Përfaqësues pedagogë në fakt janë njoftuar që do të mblidhen të gjithë këtu në kampusin qendror të Universitetit Politeknik. Gjithashtu përfaqësuesit e sindikatës i bën thirrje që kësaj proteste, e cilësuar si kombëtare, t'i bashkohen edhe studentët. Kjo proteste ditës së nesme është cilësuar që do të jetë bojkot total nga ana e përfaqësuesve të sindikatës së punonjësve të universitetit. E qartë, Gerda Vasku, faleminderit për këtë përmbledhje dhe raportim në lidhje me protestën e studentëve. Përshëndetje dashur. Nëse ka zhvillime të reja, sigurisht do të rilidhemi sërish bashkë.